Ky rrëfim është për ndershmërinë dhe bujarinë njerëzore. Ku bëj mirë e ku bëj keq? Tregimi ka për protagonist një grua të pasur dhe një plak të varfër, por me zemër të madhe. Sa ishis një vezët, i drejtohet një grua plakut. 300 kokra zonjë i përgjigjet ai. Unë dhe të blej 8 vezë, dhe të mi apësh për 2.5 cent kokrën, apo të shkoj, i drejtohet gruaja. Merni me çmimin që dëshironi, ndoshta e keni këmbën e mbar, sepse sot nuk kam shitur akoma asnjë vezë, po i drejtohet plaku asaj. Gruaja e veshur me rroba të shtrenjta mori vezët dhe u largua duke u ndjerë krenare me veten, se kishte fituar. Ajo hipi në makinën e saj të shtrenjtë dhe u drejtua për një restorant luksoz me shoqen e saj. Në restorant porositën çfarë kishin dëshirë. Hëngrën pak gjëra nga porosia dhe lanë shumë në tavolinë, pa i prekur fare. Në fund të drekës ajo gjithë fines kërkoi faturën. Kamarieri solli llogarinë, e cila kishte shumën 48 euro. Gruaja nxori portofolin nga çanta, i zgjati kamarierit 50 euro dhe 2 euro që kamarieri i ia ktheu i lanë në tavolinë. U ngrit bashkë me shoqen dhe u largua me ndjenjen sikur kishte ndihmuar. Ku është morali këtu? Pse gjithmonë bëjmë kopracin ndaj nevojtarëve dhe pse bëjmë bujarin ndaj njerëzve që nuk kanë nevojë për të? Kishte të drejtë kjo zonja apo jo? Jepni mendimet tuaja në hapësirën e komenteve.